Përshëndetje. Jemi së bashku për të folur për një nga figurat më të rëndësishme të romantizmit shqiptar, po njëkohësisht edhe të rilindjes kombëtare. Do të flasim për Naim Frashërin. Një nga, të themi, përfaqësuesit më kryesor të drejtimit letrar të romantizmit, me një kontribut të jashtëzakonshëm, atëtar, patriotik, letrar, por sigurisht edhe politik. Patjetër që janë të njohur vëllezërit Frashëri për kontributin e tyre që kanë dhënë për çështjen e kombit shqiptar. Sot do të shohim Naim Frashërin, pikërisht përfaqësuesin e kësaj familje të rëndësishme me kontributin e tij, qoftë në aspektin adetar, po njëkohësisht kontributin letrar. Do të shikojmë së bashku disa nga vitet kyçe të jetës së Naim Frashërit, por ju vetë mund të hulumtoni për jetën e këtij adetari të madh, duke e njohur më nga afër, po duke njohur kështu jo vetëm faktet jetësore të Naim Frashërit, por njëkohësisht edhe veprën e këtij autori të madh. Këtij autori të madh, për faktin se na kalon një trashëgimi të jashtëzakonshme në letërsi, në drejtimin letrar të romantizmit, por edhe një trashëgimi të jashtëzakonshme për kontributin që ai ka dhënë për çështjen e gjuhës shqipe. Së bashku do të shohim disa nga datat edhe vitet kryesore të jetës së Naim Frashërit. Viti 1826 do të lindë në Frashër në datën 25 maj. Në vitin 1855, Naim Frashëri do të filloj të marri mësimet e para. Mësime në fakt të cilat u dhanë nga hoxha i fshatit dhe duke u rritur, filloj të bëj edhe vjershat e para, të cilat kanë një farë kuptimi si që është ajo që na citon Lumos Këndo në një libër të ti, Zimbili Zade Ahmak, kështu ka urdhëruar Perëndia, kur të jetë njeri u plak, urdhër të mos ketë fëmia. Me sa duket, që këtu do të nisi edhe ndikimi nga bejtë gjinjtë e fshatit. Duhet keni parasysh që Naim Frashëri në veprën e tij letrare do të ketë ndikim shumë të fortë edhe nga besimi i tij fetar. Në vitin 1865, pas humbjes së prindërve, në fakt duket se në dorë familja do të jetë në hyçmin e vëllait të madh, Abdylit, do të jetë ai që do të përkujdeset për pjesën tjetër të familjes. Vendosen në Janin, Naimi në moshën 19 vjeçare do të jetë do të marrë mësimet e tij nga në fakt një prej gjimnazeve më të njohur që do të jetë gjimnazi Zosimea në atë kohë. Dhe do ta mbaroj në moshën 24 vjeçare dhe vini re. Naimi ishte njohës i disa gjuhëve të huaja. Pikërisht, ai këtu do të mësoj greqishtën e vjetër, greqishtën e re, latinishtën dhe frëngjishtën, ndërsa me mësues të jashtëm privatisht mëson persishtën, arabishtën dhe turqishtën. Sigurisht, këto gjuhë të huaja do të ndihmojnë atë për të njohur më mirë kultura të huaja që do të vinë dhe do të qasen edhe në veprën e tij letrare. Në vitin 1871, pasi kreu Zosimean, ku kishte marrë dhe një kulturë të mirë, duket se Naimi do të lexoj letërsinë e vjetër, do të njohë Homerin, Virgjilin, ku njëkohësisht janë autorë të cilët do të ndikojnë në krijimtarinë letrare të autorit. Duket se autori në fakt Naim Frashëri, krahas veprimtarisë së tij, krahas perfeksionet që do t'i jap ai vetes në njohuri që do të marri, për herë të parë pikërisht në këtë vit dallohen edhe shenjat e para të sëmundjes së tuberkulozit, ku duket se në fakt do ta shuaj edhe autorin e madh. Por le të vazhdojmë me vitet e tjera. Në vitin 1877, bashkë me dy vëllezërit, Abdylin dhe Tahsinin, vendoset në Janin nga ku ndjek me kujdes të veçantë shqetësimin dhe zhvillimin e ngjarjeve politike, në të cilat duket se do të përfshihet edhe vetë fati i Shqipërisë. Në vitin 1884, për herë të parë duket se
do të kemi edhe botimin e parë të Naim Frashë që do të jetë në fakt në gjuhën perse, do të jetë ëndërrimet, boton shkrime të ndryshme në revistën Drita, po këtë vit boton poezinë e njohur Fjalët e Qiririt në gazetën greke Iris. Le të shikojmë disa fakte të tjera të jetës së Naim Frashërit. Në vitin 1886, duket se do tjetë edhe viti që do të fillojnë botimi kryeveprave të vetë Naimit. Do tjetë pikërisht poema Bakti e Buqësi, një poem e gjatë e shkruar në 16 rokësh, me 450 vargje, ku 250 vargje i kushtohen baktis dhe 200 të tjerat në fakt i kushtohen buqësis. Përveç se një poem për baktin dhe buqësin, është një poem himn, një poem thirrse në fakt që vetë mërgjimtari Naim duket si ja kushton mallit madh që ka për Shqipërinë, duke ngritur në kult atë dheun e tij, duke nxjerrë në pa bukurinë, por duke mos lënë pas edhe një tjetër element që duket se e jeton jetën ditatitës, që është pikërisht njeriu i thjeshtë. Një poem që duket se i dha edhe famën poetit, e ndjekur më pas në vitin 1890, vëllimi me poezi Lulet e Verës, që në fakt mbahet si një nga vëllimet më të mira të letërsisë romantike, ku duket se autori përveç të themi motivit patriotik apo adetar, do të kemi motivin filozofik, i cili duket se ndërtohet në letërsin e Naimit përmes filozofis panteiste dhe metempsikozës që dikojnë në letërsin naimiane, por pikërisht në këtë vit, autori duket se do të filloj të shkruaj edhe poemën Historie Skënderbeut për një nga figurat kryesore, qëndrore të historisë shqiptare që është pikërisht Skënderbeu. Në vitin 1898, autori do të botoj dy poema, do tjetë poema Historie Skënderbeut dhe Qerbelaja. Është pikërisht ky momenti që duket se shëndeti nuk e favorizon autorin ton, duket se sëmundja e tuberkulozit do t'a vërë poshtë atë. Në vitin 1900, autori do të mbyllë syt në mëngjesin e 19 tetorit në Stamboll, duke hidhëruar kështu të gjithë ata të cilët e ndoqën veprimtarinë e tij, qoftë adetare, patriotike, por mbi të gjitha letrare, për kontributin e çmuar që vet Naimi do të jepte për shtetin dhe kombin shqiptar. Vet lezgush për Adeci, në vitin 1921, për atë çka kontribut të madh që Naimi ka dhënë për letërsinë, por edhe një nga frymëzuesit e vet lezgush për Adecit, duket se do të shkruaj për Naimin vargjet. Se guxove të na thuash me kalem të zi në kartë, mall të madh që të padjegur, fjalët e gjuhës së zjarrtë. Këto ishin disa fakte nga jeta dhe veprimtaria e Naim Frashërit si një nga figurat më përfaqësuese të rilindjes kombëtare, por njëkohësisht të një prej drejtimeve më të rëndësishme të zhvilluar në Shqipëri, që është pikërisht romantizmi. Le të shikojmë së bashku tashmë disa parime filozofike të krijimtarisë së Naimit, por njëkohësisht dhe të gjitha veprat e shkruara prej tij. Ato do të fillojnë që nga viti 1886 dhe sigurisht do të shkojnë edhe pas vdekjes së vetë autorit, ku duket se ata të cilët e panë me vend të botonin të gjithë veprën letrare të tij, do të vazhdonin deri në vitin 1902 të botonin veprat e autorit. Autori vinë re do të filloj me Bakti e Buqësi, e cila do të botohet në Bukuresht në vitin 1886, dhe shikoni, në vitin po në këtë vit, autori do të filloj edhe kontributin e ti në drejtim të gjuhës Shqipe, e këndimit çunave këndëtoria, pra është pjesa e parë dhe pjesa e dytë, Historie përgjithshme për mësonjtoret e para, Bukuresht, Vjersha për mësonjtoret e para, Diturit për mësonjtoret e para, Lulet e Verës, Mësime, Parajsa dhe Fjalka Fluturake, Gjithësia, Fletore e Betashinjve, Iliadë e Omirit, Histori e Skënderbeut, Qerbelaja, të gjitha këto vepra janë të botuara në Bukuresht, ndërsa Histori e Shqipërisë dhe Shqipëria, që është Vjersh, janë të botuara në Sofje.
Por Naimi nuk ka botuar vetëm në gjuhën shqipe. Ai ka botuar edhe në gjuhët të cilat i njihte mirë, siç është turqishtja, persishtja dhe greqishtja. Në gjuhën turke, në vitin 1871, autori ka botuar gramatike persishte si pas metodës së re. Në 1881-shin, shpikje dhe zbulime. Në 1884, katër stin po përsëri në Stamboll. Në vitin 1886, Iliada. Autori ka botuar një vepër të Homerit të përkthyer prej originalit nga greqishtja. Në gjuhën perse, autori në vitin 1884 ka botuar ëndërrimet, një nga në fakt veprat më të rëndësishme të Naim Frashërit. Dhe në gjuhën greke, autori ka botuar dëshira e vërtetë e shqiptarëve dhe dashuria poemë originale me 8 këngë të ilustruara në vitin 1895. Kjo është edhe në fakt e përmbledhur gjithë krijimtaria letrare e Naim Frashërit e botuar në vite të ndryshme dhe kryesisht në vende të cilat duket se kanë kontribuar për gjuhën shqipe, por njëkohësisht edhe për botimin e veprave të vet Naim Frashërit. Cilat ishin parimet kryesore të filozofisë naimiane ose të paktën ato çka thuhej në veprat e Naimit? Besimi në arsyen që mendon si forcë themelore për njohjen e botës. Besimi në arsyen si vlerësues i vetëm i çdo të bërë të njerëzit. Besimi në përparimin e vazhdueshëm të njerëzimit. Nevoja e gjykimit të pavarur, nevoja e përsosjes morale të njerëzit. Lufta kundër mosdijes, kundër paragjykimeve, lufta kundër zakoneve prapanike për zakonet përparimtare, lufta për të drejta më të mëdha të gruas në familje dhe në jetën shoqërore, lufta për arsimimin e popullit në gjuhën kombëtare, për kushtimin ndaj vendit dhe përparimit të tij e të tjera. Në fakt, duket se këto janë vënë re nga kritiku i madh Recep Qosja në veprën që ai duket se do t'ia kushtojë Naim Frashërit porosia e madhe. Letë shikojmë vëllimin që kemi në analizë, vëllimi Lulet e Verës. Një vëllim në fakt me gjithsej 23 poezi, i botuar në vitin 1890 në Bukuresht. Në fakt, ju duhet keni parasysh që për ta studiuar më mirë këtë cikl poezish, pra këtë vëllim me poezi, është e mira që ju ta lexoni dhe të krijoni vetë një ide se çfarë motive shkan poezitë. Pra, vetë ju do të shikoni disa fjalë kyçe që e shoqërojnë poetikën e Naim Frashërit. Do të shikoni që një vend të rëndësishëm në vëllimin Lulet e Verës, përveç se atdheut, njeriut, natyrës, do të zëri një vend të rëndësishëm edhe Zoti, ku duket se besimi fetar i Naimit, pra i përkiste bektashizmit, por edhe filozofi të ndryshme, duket se e kanë shoqëruar atë në krijimtarinë letrare. Pasi të bëjmë një tablo të përgjithshme të vëllimit Lulet e Verës për të 23 poezit, ju vetë do të shikoni, pra edhe pas leximit, se këto fjalë kyçe janë të rëndësishme për të interpretuar poezinë e Naimit. Në fakt, duket se autori do ta fillojë vëllimin e tij letrar me poezinë Jeta. Në poezinë Jeta sintetizon filozofinë e tij panteiste nëpërmjet një enumeracioni poetik të goditur. Çfarë do të thotë panteizëm, sepse ju do ta ndeshni shpesh këtë fjalë në poezinë e Naimit dhe më pas ju do ta ndeshni panteizmin edhe në poetikën e Lazgush Poradecit. Pan Theos, pan plus Theos. Në fakt është një fjalë që vjen nga greqishtja, është një filozofi ku duket se Zoti është në qendër të gjithçkaje. Zoti krijon gjithçka. Gjithçka, pra duket se Naimi, përveç të themi asaj pjesës së natyrës që ai i gëzohet, ai i gëzohet edhe sepse këtë natyrë, këtë vend të bukur, këtë njeri duket se e ka krijuar Zoti. Dhe pikërisht në poezinë Jeta, autori ai duket se sintetizon këtë filozofi në poezinë e tij. Kohë e shkuar, që është poezia e dytë.
Vini re, në romantizëm gjatë orëve hyrëse, ne kemi thënë se një nga elementet kryesore të romantizmit është edhe evokimi së kaluarës. Autori thot kohë e shkuar, dhe vini re, nostalgjia për kohën e shkuar përfundon natyrshëm me një vizion pesimist të autorit për jetën. Autori kërkon t'ju tregoj shqiptarve për kohën e shkuar, si ka qënë dhe si është tani në kohën kura i shkruan. Poezia Dit e Re është një nga poezit më optimiste të vëllimit. Optimizëm që lidhet me pavdeksin e jetës, me lidhjen bekimin e saj nga perëndia. Poezia përse është një poezi patriotike, ka brënda ide të madhe edhe sot aktuale për shqiptarët. Lidhja me Evropën perëndimore që del shkoqur në fakt në paradoksin e strofës së dytë. Dita e uruar lind andej nga perëndon, thot autori. Zemra është një poezi filozofike. Në fakt, duhet keni parasysh që motivi filozofik në poezin e Naimit do të lidhet ngushtësisht me atë çka ne thamë edhe më herët, me filozofin panteiste, me metempsikozën, po në thelb të kësaj poezie është jeta dhe vdekja. Atë çka e shqetëson poetin, në fakt jeta, se çfarë njeriu duhet të bëjë në kohën kur ai është në jetë, por njëkohësisht edhe vdekja. Vdekja e cila tek poezia naimiane do të vi në dy aspekte. Do të vi si në fakt personale, e ti duket se jeta e ti është shoqëruar me vdekje, po njëkohësisht do të vi dhe në aspektin filozofik. E pra, në poezim Zemra, që është një poezi filozofike fetare, ngrihet kundër të ligës, orvatë të pushtoj jetën njerëzore. Besojmë, në fakt kjo poezi është një lutje e mirëfill që shpreh besimin tek Perëndia dhe tek mësimet e tij. Poezia Ujët e Bekuar është një poezi që këshillon të gëzojmë jetën. Përpara Krishtit, akt poetik patriotik më shumë se sa filozofik që shpreh tolerancën, që është një karakteristikë që e shoqëron duket popullin ton. Në poezin Bilbili, pejzazhi i parë dhe i punuar me dashuri që kënga e Bilbilit e bën edhe më të bukur. Artisti e zbukuron jetën e njeriut. Poezia Një lule e fishkur, një vashës e vdekur është në fakt një elegji kushtuar të bijës Nerqezës që vdiq në vitin 1881. Poezia Gjuha jon, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e lirë, është një poezi në fakt me karakter patriotik. Himnizon një nga tiparet më të qenësishme dalluese të një populli. Gjuha. Korça është një poezi tjetër që i kushtohet hapjes së shkollës në gjuhën shqipe në Korçë, në mars të vitit 1887. Është një nga ngjarjet më të rëndësishme që edhe sot përkujtohet në fakt për kontributin e jashtëzakonshëm të rilindësve për gjuhën shqipe. Autori do të thotë: "Lumja ti moj Korçë lule, që le pas shoqet e tua." Pikërisht për këtë ngjarje, për hapjen e shkollës së parë shqipe në vitin 1887. Autori do të thotë se njerëzit gjithë vdesin, por gjuha s'mbetet shkret, gjuha më mëdheu mbesin të patundur për jetë. Poezia Perëndia është një poezi filozofike, ku poeti, siç në fakt do të bëj edhe filozofi Spinoza, ku duket se është një prej atyre filozofëve që ka punuar mbi filozofinë panteiste, në librin e tij themelor Perëndia paraqet panteizmin e tij. Poezia Shpreh është një poezi me karakter patriotik që flet për shpresën dhe besimin e poetit dhe të popullit tek e ardhmja. Tradhëtorët është poezi patriotike që lufton tradhtarët e atdheut. Dhe në fund, një poemth Bukuria është një poemth me motiv erotik, ku duket se autori, përveç se në trajtën e filozofit apo të adetarit përmes poezive të tij, do të vi edhe në trajtën e romantikut të mirëfillt. Poemthi Bukuria
I përbërë prej 16 strukturash, vjen në fakt me një cikël 16 strukturash të, që duket se do të nasjeli në fakt dashurin e poetit, një dashuri e pakthyer, me karakter platonik, një grua e bukur, por pa konture, në trajtën e një shpirti që ja ka marrë mendjen poetit e duket se ai është në pushtetin absolut të saj. Do të shohim një hero romantik, një hero lirik, I cili vuan për dashurin që duket se nuk I kthehet nga e dashura. Por njëkohësisht, në ciklin Bukuria, ju do të ndeshni filozofin panteiste, që është e rëndësishme për të kuptuar se është vetë Perëndia që e ka krijuar gruan, është vetë ajo që duket se ka krijuar këtë grua kaq të bukur e bën poetin ton të vuaj. Dhe në fund fare, do të jetë Varfëria, që është një poezi shoqërore që stigmatizon padrejtësit që vinë ndërmjet njerëzve. Do të keni parasysh që në poezinë e Naimit, natyra do të vi në dy forma. Do të vi si kozmike dhe sigurisht si toksore. Nuk mungon kulti I natyrës në poezinë e Naimit, ku vjen përmes këtyre dy elementeve. Duhet keni parasysh që cikli rrethor, dukuria e përsëritjes, natyra, epoka e lavdishme e Skënderbeut, dukuria e metempsikozës, sipas Naim Frashërit, gjithçka që ekziston nuk humbet, ajo ripërtërihet në një formë tjetër. Dukuria e hedonizmit, që është një doktrinë filozofike, ku autori kërkon që të na thotë se sipas kësaj filozofie, morali qëndron në kërkimin e kënaqësisë për të arritur atë që ti kërkon në jetë. Çfarë himnizon Naimi në poezinë e tij? Himnizimi I Adheut, himnizimi për natyrën, të punës, I jetës e njeriut, mrekullimin për harmoninë, himnizimi I heroit ndërmjet njeriut dhe gjithësisë, dhe mbi gjitha, autori himnizon dashurin, himnizimi I shenjave të jetës së shqiptarve. Si paraqitet njeriu në poezinë e Naimit? I mahnitur, ndërsa Naimi si poet do t'ju vi I lumtur, por njëkohësisht do të ndjeni dhëmbjen e individit për faktin kur ai gjendet larg Adheut. Malli për Adheun duket se e vë poshtë poetin, po njëkohësisht ju do të shikoni dhe dhimbjen e bukur që autori do t'i vi nga përjetimi I dashurisë. Jeta, kryesisht, autori përdor pranverën si simbol të saj që tregon edhe ripërtëritjen e natyrën, nxitjet e dashurisë. Ndërsa vdekja, simboli I vdekjes kryesisht në poezinë e Naimit do t'ju vi përmes stinës së dimrit, në kuptimin e humbjes së njerëzve të dashur dhe sigurisht në kuptimin filozofik. Rikthehem edhe një herë konceptit panteizëm, meqense është një nga konceptet kryesore që ju duhet keni parasysh për të studiuar veprën e Naim Frashërit. Në filozofia panteiste, pra nga greqishtja, që do të thotë pan, gjithë dhe theos, zot. Është një sistem filozofik që identifikon zotin me botën. Për herë të parë, është parë nga filozofi I shquar Spinoza. Ndërko, në veprën e Naimit, ju do të shikoni në fakt si një element ku duket se autori ja atribuon zotit krijimin e gjithçkaje. Si detyr, unë do t'ju lija që ju të lexoni vëllimin Lulet e verës me 23 poezi. Bashk do të takohemi për studimin e tekstit të këtij vëllimi letrar. Ju faleminderit.